Normal kisha pas qef shumë e Magresa është shumë pasive, është shumë po, në anestezion. Po Gresa do të më ndru pak. Aja nuk ka lojë se nuk ka asnjë strategji. Po nëse nuk e kishë fitu Gresa, kisha pas shumë qef me fitu. Njëri të pak të ndu të mu i kuadru në bisedime, ka e me tregu mendimet e veta. Po Gresa pas për fundar. Falderit shumë, Edona, falderit shumë. Gresa ko pak edhe kompleksin e gjuhës, se u rrit në Itali edhe nuk ka jetu as një vind kësot. Nuk ka lidhja, ka e shumë i vesh me Gresa, po dhe me full shqip perfekt, edhe komunikimi ma andim kishkon vaj.